Mirë se vini në kanalin e YouTube-it Bleta TV. Elisa Spiropalit është një nga figurat më me peshë në Partinë Socialiste. Ajo ka mbajtur poste shumë të rëndësishme në qeverinë Rama. Për te politikës, ajo që bie në sy është edhe ndryshimi e Elisës dhe kurimi deri në detaj i veshjes dhe paraqitjes. Në parlament dhe në deklaratat të ndryshme, kemi dëgjuar qëndrimet e saj si politikane, por kureshtja e qytetarve është për te i kësaj, pasi ato kanë më shumë interes për atë që ndodh i jashtë ekranit. Në media, flitet gjerësisht se pasuria e Elisës është e konsiderueshme. Ka një shtëpi dubleks të kodre e djelit, apartament 110 metra katror të kodre e djelit, apartament 80 metra katror, apartament të kompleksi kristal, lokal 200 metra katror të kopshti botanik dhe 22.000 metra katror sera në fir. Por, përveç këtyre, një qytetar ka publikuar në rrjetet sociale një vilë super të madhe në Farg dhe është shprehur se kjo është vila e Elisa Spiropalit dhe më pas ka shtuar se dhe ai jeton aty pranë dhe e shikon çdo ditë pasi janë fqinj. Sa mund të kushtojë kjo vilë? Ku gjenden lekët për blerjen e saj? Këto dhe shumë pyetje të tjera i vinë në mend çdo qytetari të thjeshtë në Shqipëri. Politikanët në Shqipëri do t'i kishin zili dhe politikanët e huaj kur vjen fjala te pasuria që e vën brenda një kohe të shkurtër. Ndërkohë që politikanët dhe politikanet shijojnë jetën mes luksit dhe pasurisë, një familje e papunë në Shqipëri merr si asistencë 35 euro në muaj. Ky është realiteti i hidhur shqiptar. Faleminderit që na ndoqët. Bëjni subscribe kanalit Bleta TV dhe më pas klikoni në ikonën e zilës që të mos humbisni asnjë postim të ri. Nëse kjo video ju ka pëlqyer, ndajeni atë me miqtë.